Lisa dhe Maria janë dy nxënëset më të reja të shkollës nënvjeçare Avni Rustemi në Vlorë. Dy motra të moshës 9 dhe 7 vjeçare, të cilat kanë ardhur nga Ukraina së bashku me nënën e tyre, prej disa ditësh po marrin mësim provizor pranë këtij institucioni arsimor. Ulja në bankat e shkollës dhe njohja me bashkëmoshatarët e tyre po u shërben vajzave për të harruar atë çfarë përjetuan në vendin e tyre pas nisjes së luftës. Mamaja e tyre shprehet e lumtur për mikpritjen dhe për krahjen e ofruar. Emri im është Ksenia Brous, vi nga Kiev. Kam rreth një muaj që jetoj në Shqipëri dhe fëmijët e mi kanë filluar të studiojnë edhe gjuhën shqipe. Njerëzit këtu janë shumë të mirë, na përkrahin shumë. Fëmijët tanë dihen të mirëpritur nga shokët shqiptar dhe kanë shumë dëshirë që të vinë në shkollë. Vajzat kanë nisur të mësojnë fjalët e para shqip, pasi po mësojnë abetaren, ndërsa nuk mungon as mësimi në gjuhën angleze. Po punojnë bashkë me fëmijët. Kam përgatitur një program të veçantë për secilën në abetare, ndërsa në matematikë vazhdojnë dhe punojnë si gjithë fëmijët e tjerë. Në qytetin e Vlorës janë të shumtë shtetasit Ukrainas që janë vendosur që pas nisjes së konfliktit armatosur mes Rusisë dhe Ukrainës.